Ti je në program apo definitivisht ti je larguar? Është dalë ajo të parë. Shumë mirë që bëre pyetjen. Nëse bëhet për ditë, unë nuk vi dot se vi nga fjeri. Kështu, nuk është Giuseppe për mua. No. Jo. Jo, jo, s'është. Kështu e respektoj njëri i mirë i rregull. Tani toli fati kësaj, ai do e marrë në Itali, ndoshta. Ama njerëzit ngelën luli merë se ka lek. Unë s'kam nevojë as për lek, as për gjë, unë jam okay, i thashu. Njerëzit fluturojnë me preshë, duan portofolet. Pse kur bën seks me portofol bën? Jo, re vla, unë shikoj njëriu. Në një njëri ti bëhet seks, në qofë se si jeti ap kram. Besoj se ka portofola i se ka lën Itali, ka ardhë në Shqipëri. Po të kishe portofol, po të kishe portofol, po e kishin zhvatur Tiranë, se do prisa e të më merte mua nga fjeri. Po qa fletë e në ma. Të kam shpirë, të themi një gjë, më falë, se i kësi ishë bërë biznes, o i zemë, ti e të shikon kush është e mali, ka portofolin. Berisha, nuk themi për lamë. Me gjithë se ishë doktor, dhe ta ndesë, doktori më të pi Viagra. E përshëndesim, respekte.